Presidenti Sërbis Vučić në fjalimin e djeshëm para opinionit i para lajmëruar që para tre ditësh, mes të tjerash dhe kryesisht shpalli jo pushtimin e Kosovës, si që ishte paralajmëruar nga tabloidet pranë qeverisë serbe, por ato që ai i quajti masa për të mbrojtur serbët në veriun e Kosovës. Çfarë është ajo që ne mund të bëjmë? Ne mund të tregojmë se sot kemi më shumë guxim se sa kishim dje, të tregojmë dhe ekspozojmë atë lloj hipokrizie të Albin Kurtit dhe Perëndimit, të mbështesim popullin ton, të kundërshtojmë fort në arenën ndërkombëtare, deklaroi Vučić dhe shtoi se dialogu me Kosovën do të mbështetet gjithmonë, por duke kërkuar të drejtat që kemi arritur. Duke folur për masat që do të marrë Serbia, Vučić e theksoi se ne kërkojmë të kthehemi te gjithçka që është arritur më parë dhe deri tani në procesin e dialogut. Si kërkesë të parë, Vučić tha se është e nevojshme të thirrën dhe zhvillohen zgjedhje të lira dhe demokratike në veri të Kosovës, me pjesëmarrjen e misionit të OSBE-s dhe kontrollin e Bashkimit Evropian. Si kërkesë të dytë, ai renditi formimin e drejtorisë rajonale të Veriut, ku policët në Veri do të jenë serb. Si kërkesë të tretë ai ka paraqitur kthimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve serb në funksione gjyqësore. Pastaj tërheqjen e forcave speciale të policisë Kosovës nga bazat e ndërtuara ilegalisht dhe tërheqjen nga të gjitha institucionet në Veri të Kosovës. Ndërsa si pikë të pestë ishte formimi urgjent i menjëhershëm dhe përfundimtar i Bashkësisë së Komuneve Serbe, thon ndryshe asociacioni. Kërkesa e radhës ishte gjithashtu si pas ti, lirimi i menjëhershëm i të gjithë të burgosve politik në Kosovë dhe shtoj se njerëzit tan janë përndjekur si lepuj për pjesëmarjet e tyre në barikada. Vučić u shpreh gjithashtu se në bisedime me 60 lider botëror në OKB do t'i dorëzoj atyre në gjumë për katse të gjithë dokumentat me shënime se çfarë po ndodh në Kosovë dhe shtoj se do t'i dërgoj letër edhe presidentit Joe Biden, presidentit Vladimir Putin, presidentit kinez Xi Jinping dhe se tashma i ka shkruar një letër Ursula von der Leyenit.